COVID-19 ka hyrë ditët e fundit edhe në Gjykatën e Rrethit Gjyqësor Durrës, e cila ka vendosur pezullimin e veprimtarisë dhe shërbimeve gjyqësore. Ky institucion ka zgjedhur të sjellojë qytetarët nëpërmjet një njoftimi në rrjetin social Facebook. Në Gjykatën e Rrethit Gjyqësor Durrës ka rezultuar se disa prej gjyqtarëve dhe punonjësve të administratës kanë shfaqur simptoma të infektimit nga COVID-19 dhe po trajtohen nga ana mjekësore. Për këtë infeksion, thuhet në postim. Gjendur në këtë situatë të jashtëzakonshme pandemie, Këshilli i Gjykatës, bazuar në legjislacionin përkatës, ka vendosur 1. Pezullimin e veprimtarisë dhe shërbimeve gjyqësore në Gjykatën e Rrethit Gjyqësor Durrës. 2. Përjashtohen nga efektet e këtij pezullimi, veprimtaria dhe shërbimet gjyqësore që lidhen me çështje me natyrë të ngushtme. 3. Përjashtohen nga efektet e këtij pezullimi, seancat e vlerësimit të masave të sigurisë dhe të gjithë masat me karakter të ngushtëm. 4. Në çdo rast nga ana e gjykatës duhet të shmanget prania e publikut në zhvillimin e seancave. 5. Kozgjatja e pezullimit, parashikuar në pikën 1 të këtij vendimi, do të jetë nga data 5 deri në 16 nëntor. 6. Orari i shërbimit për paraqitjen e kërkesave me karakter të ngushtëm nga publiku do të jetë nga ora 10 deri në 11 të çdo dite. 7. Aksesi në shërbime do të kryhet nëpërmjet komunikimit elektronik të bërë publik nga gjykata në ambientet në hyrje të saj, në faqen web, në adresën e emailit, si dhe nëpërmjet shërbimit postar. Bën me dije Gjykata e Rrethit Gjyqësor Durrës.